përshëndes sërish nga studio e lajmeve këtu në ABC News. Me mua në studio është Zëvendëskryemninistri zoti Erion Braçe. Mirë se erdhët, zoti Braçe. Brëma. E vlerësoj që erdhët mbas një ditë në fakt të ngjeshur, një ditë parlamenti, një ditë ku parlamenti vazhdoi edhe sot nuk shpëtoi dot nga vesi i përhershëm i parlamentit e ne. Tash çfarë të them, parlamenti është shtëpia ime, me thënë drejtën, sepse kam 23 vjet që punoj aty. Dhe nuk më bëhet flas keq, me thënë drejt. Por, ana tjetër, pas një lloj diskutimi jam i bindur që sot është dhe një shfaqje e padenjë për qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Dakor. E përsëritur, me thënë të drejtë, për fat të keq, por e padenjë. Atëherë, për ta bërë me dije dhe shikuesi, ndjekim një material përmbledhës i cili na njeh me një pjesë të zhvillimeve të punimeve të parlamentit ditën e sotme. I gatuar në shtëpi, por i servirur jashtë saj, i tillë erdhi lajmi që sfumoi çdo shqetësim tjetër të shqiptarëve të njëjtën parlamentare. Përgjimet zbulojnë rolin e krimit organizuar në blerjen e votave në Shqipëri, ishte titulli i lajmit të Zërit Amerikës, i paralajmëruar nga opozita dhe refuzuar nga qeveria. Ka 5 vjet që Partia Demokratike denoncon këtë. Dhe tani, gjithçka që kemi thënë është faktuar nga mediat më serioze të vendit dhe të botës. Kryeautori i asgjësimit të zgjedhjeve nuk denjon as të vi sot këtu. Kjo seancë duhet ndërprerë. Kam birë në gjuhën e miqve tanë rrugë humbur, shpreha e tha zëri i Amerikës. Do me thënë, e tha Amerika. Të lutem, është e dyta herë që zëri i Amerikës bëhet zëdhënës i kazanit të Tiranës. Hajdut votash dhe hajdut të së ardhmes së shqiptarëve i quajti kryedemokrati Basha socialistët në pushtet. Prove kësaj, protestat e qytetarëve të keq qeverisur, thekson ai. E di gjithë bota si e morët pushtetin në 2017. Si që thamë prej ditës parë, e morët me pazaret që keni bërë me krimin. Dhe kur e lidh fatin me kriminelët, nuk ka si të bëhet vonë për shqiptarët e thjeshtë. Kur e lidh fatin me Ymer Lalën, nuk qatë koka për t'i branët e thjeshtë. Kur e lidh fatin me Emiliano Shullazin e me Dritan Dajtin, s'të bëhet vonë. As për banorët e Tiranës, as për pensionistët, as për ata të Astirit, as për ata të bulevardit të ri, është fare e qartë se çfarë ka ndodhur. Tani qofse ju mendoni se mund ta shtyni kështu e keni shumë gabim. Një përgjigje ja dha kush lidhjen e ka të gjakut. Sa për Ymer Lalën, Lulzim Basha, unë po të them se me dashurim për babain tim, e për krenarin që kam se jam vajza Ymer Lalës, do t'i them një ditë të gjitha. Sa herë ke kërkuar ti Ymer Lalën, për të takuar e për të bashkëpunuar. Se me kërin kriminalet e Dibrës, dhe kriminalet e Lezhës, dhe kriminalet e Shijakut, e tha dje zëri Amerikës. Strategji të cilën ja pranojnë edhe vetes, sipas demokratëve. Nuk duhet përmend asnjë koleg, po më bëri përshtypje zoti Majko. Tha, në një zonë tha më çuan dhe më than, duhet shkojmë të takojmë njerëzit, po ne s'kishim asnjë të fortë aty. Dhe pikërisht ka ajo zonë tha ne humbëm, dolëm grop tha. Kjo ishte shpreha që shpjegonte më së miri procesin elektoral i parë nga Partia Socialiste, nga një koleg me eksperiencë që besoi ndau si shqetësim me ne. Ndoshta na e dha dhe si sugjerim. Duhet patjetër tha të takojmë të fortë tha. Për ndryshe tha aty ku nuk takojmë të forta ne humbim. Protestat duket se nuk e trembin shefin e qeverisë. Zbrit në tokë, e janë në vete, lëjni këto historit me protesta që do na shkullin e do na ngullin. Edhe pse e njëjta gjë nuk mund të thuhet për KRU-an. Por frika për kryeministrin duhet jetë e opozitës për humbjen që i pret në zgjedhjet e qershorit. Në qershor, jo që nuk do merrni asnjë nga bashkitë që nuk keni, po në qershor do dorëzoni minimalisht Bashkinë e Kukësit. Minimalisht. Do ta dorëzoni Bashkinë e Kukësit. Është Rama i cili do të dorëzoj karrigen e kryeministrit sipas Bashës në një mënyrë ose në tjetrën. T'i japim fund kësaj dhe një qeveri kalimtare të përgatis një proces zgjedhor për një parlament vërtet
jo një parlament kukull të krimit. O do bëhet kjo përmes një zgjidhje politike siç po ju propozon opozita, ose rrugë tjetër përveç se për ta fshirë këtë parlament me forcën e sovranit, se nuk është i juaj, nuk është as i kriminalëve me cilët bëni pazar, është i popullit ky parlament. Thirrni mendjes, tik-tak, po afron ora. Kthejmë në studio me zotin Braçe. Në fakt, zoti Braçe, në bisedat që kishim me gazetarët, me kolegët sot, thoshim që si po duron Braçja që është ullur tek vendet e qeverisë, po t'ishte këtu te grupi parlamentar do të reagonte. Me thënë drejtën, ai vendi atje sipër është pak i panatyrshëm për një pjesë mirë të njerëzve, ku përfshim edhe unë. Ju thash që unë 23 vite kam qenë poshtë në sallë. Dhe natyrisht kam qenë nderuar që jam qenë aty, kam bërë punën time, kam thënë fjalën time, kam thënë atë që mendoj, jam munduar të faktoj se cilën prej gjërave që kam artikuluar në atë sallë, dhe natyrisht kjo bën edhe diferencën pastaj me gjithë ato që ju pat deri tani. Ky fshesaxhiu i fundit, pas një lloj diskutimi që ka nevojë që të rikthehet në shkollë për të kuptuar në mënyrë qartë se kur flet në parlament, kur ngre një akuzë, për më tepër kur adreson një akuzë përkundrejt një kolegu në sallën e parlament, pavarësisht që është antar qeveria apo është një herësh edhe deputet në atë sallë, duhet të kesh minimumi një copë letër me vete. Minimumi. Dhe jo një copë letër që mbart një fjalim që e kem mbajtur. Unë kam qenë vitin 2006 që e dëgjoj këtë zotrinë atje në parlament dhe që ka të njëjtin fjalim, të njëjtin tekst, nuk e ndryshon, sigur është në qeveri, ashtu edhe kur del në opozitë. Pra, minimumi duhet kesh ca fakte për të folur dhe natyrisht për bërë diferencën pastaj, me cilin do tjetër aty që e merr fjalën, dhe natyrisht për të bindur ata që të ndjekin nga salla e parlamentit. Se nga mesazhet që jam marrë sot gjithë ditën, kam vënë re që po përsëri, pavarësisht gjendjes në cilën ka të ndisët parlamentit në Republikën e Shqipërisë ka ndjekës, ka interes. Dhe për këtë arsye, i hika fare ati debati që ka qenë sot, si elementi themelor i seancës plenare, për të shkuar ke debati real që ishte në rendin e ditës e që kishte të bënde me ekonominë kombëtare. Me politikën fiskale dhe natyrisht me përfitimet që duhet marrin qytetarët e Republikës së Shqipërisë nga vendimarrja e parlamentit dhe nga vendimarrja e qeverisë. Dakor, ndalemi te këto të fundit sepse siç e konsumuam në hyrje të intervistës, edhe ne si shikuese morëm dozën e helmit që në mëngjes, tani le të flasim për ide. Thatë në fjalën tuaj që nga data 1 janar kemi rimbledhur qytetarët e Shqipërisë. Çfarë kuptoni me këtë? Shikoj, janë 16 masa fiskale, Mirelaj, që janë aktive që nga data 1 janar dhe deri në fund të këtij viti, dhe unë mendoj për nevojat të stabilitetit edhe të sistemit fiskal, po stabilitetit edhe të buxhetit shtetit do të jenë të tilla deri në fund të vitit 2020 edhe më tutje. Janë masa që kanë impakt drejt për drejt tek sipërmarrja, tek pjesa më e madhe e tyre lidhur me fshatin, tek buqit, tek fermerët, dhe pastaj edhe tek segmentet ndryshme të sipërmarrjes që kanë të bëjnë drejt për drejt me prodhimin e rënd, me atë që quhet industrial, dhe pastaj edhe me manufakturën. Të gjitha të ndërmarra si masa apo të miratuara në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë gjatë vitit që shkoi, unë kam qenë kryetari i Komisionit të Ekonomisë, jam shumë krenar për atë punë që kemi bërë gjatë vitit që shkoi në Komisionin e Ekonomisë bashkë me të gjithë kolegët e Komisionit të Ekonomisë dhe që natyrisht i shtrin efektet që nga ky vit. Po ju marrë biznes në vogël, që nga 1 janari gjithë aktiviteti i këtij viti do të jetë për pjesën dërmuese të bizneseve, gati 91-92% të bizneseve me tatim mbi fitimin nga 0 deri në 5%. Nuk është pak, sepse përfshihen në këtë fashë edhe një grup i madh i sipërmarrjes mesme, atyre që ishin me xhiro vjetore nga 8 deri në 14 milion lek, pra deri në 140 milion lek me gjuhën e shqiptarëve, që marrin një ulje të tatim fitimit me gati 3 herë, dhe që kanë tashmë një hapësirë fiskale brenda biznesit tyre që mund të përdoret fare mirë edhe për të rritur rrogat e punëtorëve që kanë aty, po në krahun tjetër edhe për të zmadhuar apo për të zgjeruar prodhimin në ato sipërmarrje apo në ato shërbime me cilat merren. Pastaj në krahun tjetër po prapë ke sipërmarrja. Shkojmë tek fasha e sipërme e biznesit që konsiderohet biznesin madh. Kemi një ulje të tatimit mbi dividendin nga 15 në 8%, duke çliruar një sasi parash dhe duke relaksuar edhe biznesin,
e kësaj fashe, me qëllim që edhe ai të adresohet për kundrejt investime, apo në drejtime tjera si përmend. Kurse tek fshati kemi mbajtur premtime që ju janë thënë njerëzve për 23 vite me radhë, nga e djatha, nga e majta, nga e djatha, nga e majta prap, i kemi mbajtur këtë vit. Heqja e tatimi mbi vlerën e shtuar për inputet bujqësore ka një impakt të drejt për drejt tek qytetari, edhe si kemi hequr vetëm në import, po i kemi hequr edhe në transeksionet e brendshme, qoftë për farat, fidanët, plerat, kimike, pesticidet, dhe çdo gjë tjetër që përdoret në bujqësi dhe në blegtori, me përjashtim të hormoneve, dhe në krahun tjetër e kemi bërë të njëjtën gjë edhe për makineritë bujqësore me qëllim që të rrisim parkun e makinerive bujqësore dhe pajisjeve tjera që i shoqërojmë për punimin dhe shërbimet ndaj tokës apo edhe në blegtori. Qartë. Nuk është pak. Janë 16 masa të tilla të ndërmarra. Dhe si këto janë 16 të tilla që natyrisht kanë një impakt drejt për drejt për qytetarin, përfshirë edhe të gjitha ata që janë në pjesën e sipërme të punëtorisë, ke menaxherët, ke drejtuesit, ke përgjegjësit, të cilët janë në fashën nga 130 deri në 150.000 lekë të reja, rrogë në muaj, të cilët përfitojnë nga 100 deri në 200.000 lekë zbritje të tatimit mbi të ardhur nga rroga. Masa dhe janë masa të tilla që rimbledhin një kategori shumë të madhe qytetarësh dhe sipërmarrësish në qytet dhe në fshat, të cilët përfitojnë drejt për drejt nga lehtësitë fiskale që kanë vendosur qeveria për këtë vit. Dakor. Natyrisht që keni pak kohë në detyrën e Zëvendëskryemministrit, por me sa kuptoj po merreni me shërbimin, me marrëdhënien e shërbimit mes qytetarit dhe shtetit apo administratës publike. Si e gjeni këtë marrëdhënie në këto inspektimet e para? Shiko Mirela, unë kam parë deri tani thuajse të gjitha zyrat e shërbimeve në 3 qarqet më të mëdha të vendit: Tiranë, Elbasan dhe Durrës. Natyrisht që ngelen po përsëri qarqet më mëdha, siç është qarku i Fierit, Shkodra, Lezhë, poshtë Vlora, Gjirokastra e çik më tutje, Kuksi më lart, Korça në krahun tjetër, të cilat natyrisht që edhe ato duhen vëzhguar. Por nga ajo që jam parë deri tani, basë unë kam qenë pak larg se jam përkushtuar një zone që ka kërkuar shumë punë, shumë punë, për shkak edhe të punës që bëjnë njerëzit atje. Është ajo zona elektorale që kam në përgjegjësinë time që përfshin thuajse një pjesë më të madhe të Myzeqes, nga Shkumbini deri në Sema. Dhe kam qenë pak larg këtyre zyrave të shërbimeve ku është edhe kontakti drejt për drejt me qytetarët. Tani t'ju them çfarë shoh unë që është bërë mirë dhe është pozitive. Zyrat e shërbimit postar kanë ndryshuar faqe katërcipërisht. Jo vetëm në qendrat e qyteteve, por edhe në përfshatra ku ka tashmë agjenci postare. Zyrat e punës kanë ndryshuar faqe katërcipërisht dhe jam shumë i lumtur që në ato zyra punojnë zonja, punojnë gra, të cilët i përkushtohen. Por çfarë nuk ka shkuar? Dakor. Në 24 orë të ditës shërbimit përkundrejt atyre që kanë nevojë për punë. Dhe kanë nevojë për punë jo si një mundësi për të bërë ca lek, po si një drejtë themelore e njeriu. Çfarë nuk shkon? Çfarë nuk shkon? Për shembull, t'ju them, në qarkun e Durrësit nuk shkon zyra e regjistrimit të pasurive të paluajshme. Është një zyrë që ka çeduar shumë fort në shërbim ndaj qytetarëve dhe mbi të gjitha është një zyrë ku glon korrupsioni. Shqip dhe troç. E keme informacion, e keme të dhëna nga njerëzit që kanë punuar atje, nga inspektimi i zyrës qendrore të regjistrimit të pasurive, nga inspektimi i Task Forcës Antikorrupsion të Ministrisë Drejtësisë pra e Qeverisë, nga inspektimi i Departamentit Antikorrupsion të Këshillit të Ministrave. Dhe do rikthehemi po prap, nuk kemi mbaruar punë, pasi janë larguar 12 persona nga zyra, përfshirë drejtuesin, përfshirë edhe dy të themi përgjegjësit e zonave kryesore të zyrës së regjistrimit të pasurive të Durrësit, do rikthehemi prap atje, nuk kemi mbaruar punë. Ka të tjerë njerëz aty që janë përfshirë në abuzime me detyrën, me atë çik pushtet që ata kanë atje në raport me qytetarët, dhe do rikthehemi prap aty për të vazhduar akoma dhe më tutje pastrimin atë zyrë, dhe natyrisht për t'i hapur mundësi apo për t'i krijuar mundësi të tjerë njerëzve të kualifikuar, pse jo edhe nga studentët ekselent që kanë mbaruar shkëlqyer universitetin tonë apo universitete tjera për t'u përballur drejt për drejt dijet e tyre me shërbimin përkundrejt qytetarëve. Pra kjo zyrë atje nuk funksionon. Po,
Zyra e regjistrimit Durrës. Një që shkon, do shta dhe në parim, jo vetëm konkretisht. Patjetër. Dhe zyrat e regjistrimit kanë bërë një përmirësim për mua, do me thënës, në disa qarqe të rëndësishme dhe të mdhaja të vendit, duke filluar nga Tiranë. Atje për shkak e një instrumenti që ne kemi krijuar këtu në Tiranë, që është ADISA, pra Agjencia e Ofrimit të Shërbimeve më shumë se sa thjesht zyra e regjistrimit pasurisë apo edhe ALUIZINI. Për shkak të kësaj kushtet janë përmirësuar shumë në Tiranë. Kushtet i gjeta shumë të mira në Elbasan, madje edhe në shërbim të zyrave të regjistrimit pasurive. Po gjeta ALUIZINin në pozita shumë të shëndetshme në Durrës, por nuk e gjeta ALUIZINin të tillë në Tiranë. Keq më vjen, po më duhet apohoj që për të gjetur zyrat e ALUIZINit në Tiranë mu desh 3 rekorde. Kërkoja unë dhe kërkonin edhe njerëzit që më shoqëronin në Google Maps se ku ishte zyra e ALUIZINit në Tiranës dhe nuk e gjenim dot. Ishte në një zgëq të Tiranës, pavarësisht se kishte fare pak largësi nga bulevardi i ri i Tiranës. Po ishte në një, çfarë të them, çojini një ditë kamerat, të shikoni ambientin rreth e qark atje. Pra nuk më pëlqeu, nuk funksiononte, nuk më pëlqyen drejtuesit në atë zyrë, mënyrën se si shërbenin, që bënin pushim dreke në orën 12 të drekës, ndërkohë që tek dera ishin 150 persona që prisnin të bënin aplikime o të merrin përgjigje për këtë punë. Nga këto që kam parë deri tani, këto më kanë bërë përshtypje dhe më kanë lënë përshtypje negative. Apo, ka dhe një element cilin duhet ta theksoj në të treja rrethet që kam parë, në të treja qarqet që kam parë. Zyrat e kompanisë koncensionare të kartave të identitetit dhe pasaportave biometrike. Janë skandal. Po ja u them, janë skandal. Ka bërë një përpjekje shumë të madhe kryetari i Bashkisë Tiranës këtu në Tiranë, bashkë me Ministrinë e Brendshme, për të hapur sportele akoma më shumë e tjera, po ajo që kam parë në Durrës dhe në Elbasan, lë të merësisht shumë për dëshiruar. Vetëm 4 poste pune dhe një radhës tërë madhe për gjithë qarkun e Elbasanit, në mes të Elbasanit, mu mbas kalas atje, që më erdhi turp kur ndalova dhe hyra atje. Po prit, sepse i kemi dhënë një kontratë koncensionare, ju kemi dhënë dhe një rritje çmimi, që këta e bën pak muaj para se sa tiknin nga pushtetin 2013, pikërisht për të mbajtur sisteme operacionale për kartat e identitetit në më të shumta se sa kanë në territor. Ju paguajmë shtrenjtë edhe shërbimin. Kemi parë edhe sa fitojnë. Unë kam qenë një nga njerëzit që kam folur për fitimet e kësaj kompanie dhe normën e fitimit kësaj kompanie. I marrin të gjitha këto atëherë, t'ju përgjigjen qytetarëve deri një aty. T'ju shërbejnë qytetarëve se vjen nga kisha ardhur tjetri nga Zavalina që është ku larg nga qyteti i Elbasanit për të bërë kartën e identitetit atje se i skadonte afati në muajin shkurt. Zoti Braçe, unë jam e bindur që njerëz që kanë të njëjtën problematikë dhe gjën thënë nga ju që jeni zëvendëskryemministër ndjen shumë mirë tani se thon tani e pa dhe tani po reagon. Çfarë strategjie keni për t'ja dalë mban që këto probleme mos t'jenë më, se ju kaq keni parë dhe kaq thoni, por ju them që është copy-paste paka shumë situata në shumë qarqe të tjera të vendit. 2 gjëra, Mirela. Po. Që nga dje unë kam filluar një tur takimesh të përmuajshme do t'janë me agjencitë kryesore të shërbimeve për kundrejt qytetarit. Dje kanë qenë zyrat e regjistrimit pasurive, me mua dhe me ministrën e drejtësisë që i ka nën varësi dhe të ALUIZINit. Kemi ndarë me ata drejtues shqetësime kyç që kanë të bëjnë drejt për drejt me qytetarin. Kemi ndarë me ta se si do të vijojmë më tutje. Dje natyrisht ka pasur, ose unë kam patur për parë dhe kam ndarë me ta raportet e Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje, ankesat e qytetarëve, madje edhe për zyra në territor. Kemi patur raportin e Departamentit Antikorrupsion Këshillit të Ministrave për ato zyra, për këto 2 zyra shërbimesh. Kemi patur raportin e ADIS-ës, që është një instrument tjetër shumë i rëndësishëm. Nuk e kupton ai pensionisti që po na ndjek. Nuk e kupton raportet. Më fal. Do të di çfarë do bëhet. Kemi patur edhe një raport të fundit të Agjencisë Gjallëpsinore që merret pikërisht me kontrollin, monitorimin e shërbimeve të këtyre zyrave në raport me qytetarin. Tokat dhe natyrisht edhe banesa. Është mbledhja e fundit që bëjmë me llafe. Dhe ja u thash shumë qartë të gjithë drejtuesve të këtyre zyrave dje. Është mbledhja e fundit që bëhet me llafe. Nga fundi i shkurtit, kur i bie radha që të vim prap në këtë takim, do flasim me numra. Sa transaksione shërbimesh kanë ofruar për qytetarin. Brenda cilës periudhe dhe cili ka qenë afati minimal, afati mesatar
dhe te i kalimi i afatit për secilin nga shërbimet. Kush nuk i ka numrat, kam thënë dje, të mos vi më në mbledhjen tjetër. Kush i ka numrat, do vijë aty, jo vetëm për të vlerësuar, por për të motivuar më tutje, po natyrisht edhe për të marrë detyra shtesë, sepse kemi humbur shumë kohë dhe ne duhet rikuperojmë gjithë kohën që kemi humbur me shërbime për kundrejt qytetarit. Kjo është njëra anë. Ana tjetër është modernizimi akoma dhe më i madh i shërbimeve. Agjencia jon, Akshi, që ofron shërbimet përmes sajtave tona elektronike, tjerë më radhë. Tashmë i ka kaluar 39 shërbime drejt për drejt agjencive postare. Dhe natyrisht qytetarët, pa asnjë lloj kostoje, do i drejtohen pikërisht edhe këtyre zyrave për të bërë këtë gjë. Me të treja agjencitë, me ISSH-n, me Akshin dhe me Postën, do të mundsojmë që nga mesi i shkurtit ta pilotojmë në Tiranë dhe ta çojmë deri në fund shkurtit. Unë besoj që do ta kemi shtrirë në gjithë territorin e vendit, të bëjmë të mundur që pensionistët, pavarësisht se ku e kanë themi lejen e banimit në Lumas dhe janë në Durrës, apo janë në Tiranë, apo janë poshtë në Berat, ta marrin pensionin atje ku ata duan. Ta marrin pensionin atje ku ata janë. Të marrin këto bonuset që ne japim atje ku ata zgjedhin. Madje edhe për pensionistët që sot ndodhen në emigracion, do të bëjmë të mundur që pensionin tyre të derdhen një llogari, pa patur nevojë fare që të dërgojnë me prokuror dikë tjetër këtu, dhe natyrisht për atje ku janë të kenë aksesin mbi atë llogari me qëllim që të marrin të gjë. Por ju thash, strategjia kalon përmes tre hapave. E para, siç ju thash, raportimin mbi bazë numrash dhe projeksionesh të qarta mujore për sa i takon shërbimeve, dhe natyrisht duke adresuar edhe problematikën e kohës marrjes përgjigjes, që është një problematikë shumë e madhe sot që flasim, në krahun tjetër modernizimin dhe duke kaluar një pjesë madhe të 39 shërbimeve online dhe mund t'i aksesojnë vetë qoftë nga zyrat tona postare, qoftë edhe nga shtëpia, siç sot marrin certifikatën, dhe në krahun tjetër edhe këto lehtësitë e tjera për cilët po flasim, duke kryer mundësinë përmes endeve publike që gjithë secilit ketë mundësinë e aksesit në një shërbim publik. Por ju thash, në themel është llogaridhënia e këtyre. Në rast se ka drejtues deri në punës zyrash. Po si kuptoj partia në mes, se mund të jetë një drejtor i cili me llogaridhënien çalon, por bie ndonjë telefon. Jo, nuk ka. Po bie ndonjë telefon, zoti Braçe, se sa ke 20 vjet në këtë biznes, se një politikën shumë mirë. Mirela, unë besoj që tani po e humb pak modestin. Në Partinë Socialiste jam një nga njerëzit që edhe ka përfituar. Kjo detyrë që unë kam sot është maksimumi që mund të marri njeri në Partinë Socialiste të Shqipërisë, është maksimumi, po e përsëris, dhe jam shumë i nderuar që Partia Socialiste më ka besuar mua këtë detyrë, po në krahun tjetër, edhe jam një nga njerëzit të cilët ka një kontribut në Partinë Socialiste. E kam darë dje edhe me atë drejtorët, ja kam bërë shumë qartë që më i bukur i drejtorët jetë, më kontributivi në Partinë Socialiste të ketë qenë, si ai edhe çdo në punës tjetër, në momentin që nuk ka dy gjëra themelore, cilat i kam darë edhe gjatë tyre ditëve në tre qarqe. Komunikimin me qytetarët, besoj unë që keni vënë re që ai drejtori i zyrës së regjistrimit pasurive të Durrësit që u largua, kishte komunikimin më mizerabël të mundshëm në raport me qytetarin. Pra, komunikimi me qytetarin një dhe punën e përditshme për të kapur treguesit që vendosen bashkërisht në raport me shërbimin për qytetarit, do largohet nga detyra. Do largohet. Të jetë, po e them, socialisti më i mirë i mundshëm. Më i mirë i mundshëm. Që duhet mendoj që i jep kosto, edhe qeverisës vendit, i jep kosto edhe shërbimeve në momentin që nuk i shërben qytetarit të Republikës. Atëre, këto ideve, gjithçka sa ju thatë jep garanci emri juaj, sepse edhe armiqt tuaj politik dhe kundërshtarët tuaj politike din që ju kur keni pasur oponenca e keni pasur si me kryetarët e Partisë Socialiste, si me kundërshtarët politik, pra gjithçka sa thatë kanë garanci emrin e Erion Braçes, megjithatë jeni në muajin e parë të punës dhe përsëri do të kemi rast flasim në biseda tjera. Dua të flas pak për ligjin e kadastrës, i cili është kthyer nga Presidenti i Republikës, është një ligj i cili në fakt përfaqëson pikërisht një
mbledhje në një njësi e cila do t'jetë nën administrimin apo nën drejtimin e kryeministrit të Agjencisë së Legalizimeve, ajo e kompensimit të ishpronarëve dhe ajo e hipotekave. Janë 3 agjensit ku ka qaluar historikisht marrëdhënia mes qytetarit dhe administratës dhe këtyre agjensive zë për zë. Të treja kanë problematika. Mendoni se 3 institucionet të kësaj rëndësie me problematika mund të mblidhen në një të vetme dhe përsëri të jenë të rregullohet situata që është mes tyre? Cili është opinioni juaj njëherë paraprakisht dhe pastaj flasim për kthimin nga ana e presidentit? Unë kam parë, nuk është thjesht një ligj ai që ka kthyer presidenti, pra ligji për kadastrën, po është edhe ligji për procedurat kalimtare dhe përfundimin e ndarjes së tokës bujqësore në gjithë territorin e vendit. Dhe natyrisht ky i dyti ka krijuar një sensibilitet edhe më të madh edhe tek partnerët tanë ndërkombëtar, veçanërisht ke Komisioni Evropian, po edhe tek vendet të ndryshme, pjesë e Bashkimit Evropian që kanë adresuar një shqetësim që lidhet drejt për drejt sipas tyre me liritë dhe drejtat themelore të njerëzit, liritë dhe drejtat për të pasur pronë etj. Me radhë tek ky ligj. Ne për këtë ligjin e dytë kemi vendosur që pas një diskutimit presim komentet e Komisionit Evropian të detajuara sipas neneve, rubrikave të ligjit. Dhe njëherësh kemi menduar që përdorim edhe instrumentin e dërgimit të këtij ligji, për cilin është ky kontest, pra kontestin në aspektin e lirive dhe drejtave të njeriut, dhe zotërimit një pronë, fitimit të drejtave në Komisionin e Venecias. Kështu që ky ligj është hyrë në kohë, dhe natyrisht ne do të presim vërejtjet të dyja institucione me qëllim që të kemi një dokument apo një ligj të qartë që i qëndron kohës dhe që tjetë i konsultuar gjithësisht me Komisionin Evropian dhe natyrisht edhe me Komisionin e Venecias si pjesë integrale e këtij procesi. Ligji i kadastrës është i lidhur drejt për drejt me këtë ligj. Afatet që janë vendosur atje lidhen me afatet e këtij ligji. Unë mendoj që në këtë moment që jemi për shkak të këtij ligji të dytë, nuk besoj që do të ketë një impakt të rëndësishëm bashkimi i 2 agjencive, përsa kohë që ato ishin të lidhura pikërisht me ligjin e dytë. Unë mendoj që natyrisht edhe bashkimi 2 agjencive duhet të ndjekin në kohë pikërisht procesin e ligjit të dytë dhe natyrisht ne duhet vijojmë tani të punojmë me të 2 agjencit paralelisht, me të 2 agjencit me projeksionet qarta të shërbimit për kundrejt qytetarit në procesin e legalizimit dhe në procesin e certifikimit, jo vetëm të pronave që janë banesa, godina banimi, po edhe të tokave bujqësore që është problem akoma dhe më i madh se sa i legalizimit, sepse bujqësia po hyn në një fazë zhvillimi ku të gjithë ata që duan të investojnë në bujqësi kërkojnë që të kenë një garanci. Dhe garancia është certifikata e pronësisë të tokës bujqësore. Qoftë infermeri që jep me qera, qoftë edhe atij tjetrit që mund të heqë dorë nga pronësia mbi të duke e tregtuar atë sipërfaqe tokë. Kështu që në momentin që jemi, unë besoj që do të ecim paralelisht me të 2 agjencit në raport me detyrimet ligjore që ato kanë për kundrejt qytetarit dhe për kundrejt certifikimit të godinave të banimit dhe certifikimit edhe të tokave bujqësore dhe në momentin e dytë, kur të kemi ligjin gati, tjetrin, pasim lloj diskutimi që do të hymë në një marrëdhënie 3, qoftë me ligjin për kadastrën, qoftë me ligjin e përfundimit e përmbylljes procedurave ndarjes tokës bujqësore. Rishikimi nga ana e presidentit është si e shit? Presidenti nga çpashun argumentat e tij lidheshin më shumë me ligjin e dytë se sa me vetë ligjin e kadastrës. Kështu që jemi në proces diskutimi. Jemi në një proces diskutimi edhe në grupin parlamentar të Partisë Socialiste dhe unë besoj që javës tjetër të japim vizitë përfundimtare, qoftë dekretit presidentit, qoftë edhe procedura, por qoftë edhe 2 nismave të mia që zgjidhin janë aty dhe bëramisht si troqa, siç duket e ndjeva që ky ligji i dytë mund të zgjatet në kohë, që zgjidhin problematika që janë krijuar në harkun e 26 viteve në fshat, dhe që vinë drejt për drejt nga mënyra e zbatimit të legjislacionit. Ka një ndarje me thik në gusht të vitit 92, për shkak të periudhës që ishte në atë kohë, është krijuar një problematik sipas cilës njerëzit kanë ardhur, janë vendosur fjala bie në çerm të tërbufit, të divjakës, jo të lushnjës, të divjakës. Po vetëm për divjakën jemi ndarë me lushnjën në
jemi në dy bashkitë. Po hym të divjaka të riqemi të gjithë. Tu jemi ke divjaka. Pra, kanë ardhur para gusht në thënjishit, janë vendosur aty, po për shkak të trazirës që ekziston në Shqipëri, mungesës në institucioneve, lene banimit e kanë transferuar pas gusht në thëdyshit, por ai dokument merret parasysh dhe pavarësisht se këta kanë marrë tokën në përdorim për 26 vitesh në ato territore, nuk kanë ligji, nuk ju jep momentalisht të drejtën për të shkuar drejt çerifikimit të tokës dhe marrjes në pronësi të asaj tokë, pavarësisht se ata e zotrojnë. Si ky problem janë dhe disa të tjera që lidhen pikërisht me çështje datash, afatesh apo edhe me mënyrën se si është zbatuar ligji. Pra, do të ecim paralelisht edhe me dekretin e presidentit, do vendoset në grup se si do të ecim përpara, dhe në krahun tjetër edhe me këto dy nismat ligjore që unë kam paraqitur dhe që zgjidhin një problematik shumë të madhe të banorëve të atyre zonave. Dakor, flasim pak për raportin e Transparent International që sipas të cilit korrupsioni është evident, madje kemi rënje si vend apo jo? Në rankim kemi vënda, kemi rënje. Në rankim po. kemi rënje, kurse në pik kemi një diferencë me vitin 2013 kur ne hymë në qeverisje, që shkon diku jemi 5 pik më shumë, jemi 5 pik vlerësuar më shumë. Natyrisht që kemi një rënje të vogël me vitin pararendës, me vitin 2017. Dhe në atë raport thuhet qartësisht se nga vjen rënja. Rënja vjen sepse gjatë vitit që shkoi, 2018, nisur procesesh apo reformash që kishin bërë drejt për drejt me goditjen e korrupsionit, përfshi dhe ngadalësimet e qëllimshme dhe të qëndësishme të reformës në drejtësi, natyrisht kanë bërë të mundur që ne kemi megjithatë ekziston. Kemi humbur. Është një fenomen edhe 8 vende poshtë, 8 vende lart. Absolutisht. Ky fola pak më parë për zyrën e regjistrimit të pasurive të Durrës. Si ajo zyrë ka dhe zyra të tjera ku korrupsioni gëlon. Pas më të voglin diskutim. Ka zyra shërbimesh ku natyrisht qytetari shihet si një instrument, pavarësisht se qenë një çdore, e shohin si një lopë e cila mund të milet ashtu me pika, por që në fund fare mbushin një tenxhere të madhe, që është tenxheria e një administratori, është tenxheria e një nëpunësi atje, që pozicionin aty nuk e shikon si mundësi që i është dënë për të shërbyer, për të bërë karrierë, për të marrë ca para me djersën e ballit, po e shikon edhe si mundësi për të fituar përtej asaj që është ligjore, duke grabitur të tjerë. Duke mohoj këtë, nuk kam se si ta mohoj këtë gjë. Është brenda mandatit që unë kam marrë nga qeveria, nga kryeministri, që përtej shërbimeve, përtej administratës publike, edhe ky aspekti i korrupsionit, do t'jetë në qendër të vëmendjes dhe ne po bashkëpunojmë shumë fort. Unë jam vënë ndjeni me atë që po bën Ministria e Drejtësisë në krye të Task Forcës, me atë që po bën edhe Departamenti Antikorrupsion i Këshillit të Ministrave, në raport pikërisht me raste e qartë të qëndësishme të korrupsionit në administratë. Dakor. Themi në studio jam me Zëvendëskryemministrin e vendit zotin Erion Braçe. Zoti Braçe, do doja një opinion për materialin e publikuar tek Zëri i Amerikës. Publikohen dokumentat prokurorisë, sipas të cilave zoti Dako ka komunikuar me njerëz të inkriminuar apo me të shkuar kriminale lidhur me shitblerje të votave. Kam të gjuar gjithë ditën sot për këtë gjë. Po, do donim një opinionin tuaj. Edhe do doja që para se të jepja opinionin tim, thosha të bëja një ndarje midis faktit që Zëri i Amerikës ka publikuar etj me radhë dhe fakti tjetër që është një tjetër agjenci që pretendon që ka kryer një investigim, dhe natyrisht ka vënë dispozicion të Zërit të Amerikës. Kjo është e para. Duke thënë këtë, do doja të thoja që unë kam vlerësimi maksimal për Zërin e Amerikës, si institucion, që nga viti i njohur prej nesh, që nga viti 1990 e këtej. Për gazetarin që bën, për gazetarin që ka përçuar, për opinionet që ka përçuar në kohë të ndryshme, në momente kyçe, për zhvillimet politike, dhe jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, përfshi edhe Kosovën sipër, apo shqiptarët e Maqedonisë apo Malit Zi. Por thëmë këtë, më duhet që të ndalem për tek dy çështje. Tek investigimi i të njëjtës agjenci pak ditë më përpara publikuar në Zërin e Amerikës, që kishte të bënte me punësimet
Me punësimit me në burgje. punësimet në detyrinë e përgjithshme të burgjeve, për të thënë që ne si qeveri kemi pasur të gjithë predispozitën, që jo vetëm ti përgjigjemi, gazetarëve të asaj agjencie, jo të Zërit Amerikës, kontakti ka qenë me gazetarët e asaj agjencie, dhe natyrisht i vëmë në dispozicion gjithë dokumentacionin e asaj procedure, konkurimi, që për herë të parë në 28 vite është bërë në sistemin penitenciar të Shqipërisë nga qeveria aktuale, pra nga qeveria e kryeministrit Tiranë. I kemi vënë në dispozicion asaj agjencie të gjitha dosjet e personelit që ka marrë pjesë në atë garë dhe që është punësuar, dhe ku me diferenca fare të vogla, për shkak se ka pasur njerëz që kanë refuzuar në mënyrë të qartë punësimin në një institucion penitenciar apo në një tjetër, për shkak të largësisë me vëndbanimin e tyre të tjera, lista e atyre që janë shpallur fitues përputhet thuajse Dakor, e mbyllim atë. Flasim pak për këtë të zotit kryetarit bashkisë Durrësit. Po jo, u kalua ajo, se u bë një debat dhe me ministre, u anullua konkursi, është te kaluar ajo. Nuk është anullu konkursi, fare. Nuk është anullu konkursi. Po flisni me një dëshmitar të atyre që citohen, më falë, në atë raportim të asaj agjencie. Po flisni me një dëshmitar të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ku kryeministri Edi Rama ka ardhur dhe jo një herë, po 2 herë në mbledhje grupi, ka kërkuar në mënyrë të qartë nga gjithë deputetët që mos ndërhyjnë në proces, mos ndërhyjnë atë procedurë, dhe ja ku jam, unë, Erion Braçe, kam një zonë elektorale midis 2 institucionet penitenciare, njëri që ndodhet në periferi të Lushnjës dhe tjetri që ndodhet brenda Rrogëzhin, dhe nuk kam mundur dot, ai që thoni ju me atë emrin e tjerë për mua, nuk kam mundur dot të sistemoj në këto institucione një njeri të vetëm, në kushtet edhe të përmbushjes kritereve, jashtë konkursit. Na u përplas lista e fituesve në mbledhje grupi në fytyrë, dhe na u tha që jashtë kësaj liste nuk hyn kërkush. Dhe unë jam dëshmitar për këtë gjë. Dhe mua nuk mund të ma tregoj këtë gjë nga jashtë një njeri që thot se ka bërë një investigim për atë agjenci. Kjo është e parë. Janë gjetje në dosjen e prokurorisë, nuk u shpikën, megjithatë flasim për këtë të dytën. Apo kjo tjetra. Edhe tek ajo tjetra se u fol. Jo, për këtë tjetër s'ka asnjë dosje të prokurorisë. Jo, më vjen keq. Është një histori akoma dhe më kriminale se sa kaq. Nuk janë pjesë në ndonjë dosje hetimore. Ato për cilat folëm deri. Jo fare. Janë përgjime, më fal. Për deputet me emër, më ka thënë kjo zonja, më ka thënë kjo zotëria. Jo. Edhe një herë. Janë përgjime për një qëllim komplet tjetër, për një çështje penale komplet tjetër, dhe për këto për cilat po flasim, nuk ka një dosje. Dakor, flasim për këtë. Me gjë. Tani vim ke kjo historia tjetër. Edhe ky investigimi i dytë. Po, nuk ka rëndësi, është një gazetar që bën një investigim, se punon për Zërin Amerikës, se punon për Birnin, se punon për ABC Newsin, është një gazetar i cili bën një investigim. Edhe nga pikpamja e të drejtës autorit, ai fshesaxhiu i fundit që dëgjova unë në parlament sot, duhet kishte... Më falni, referoj një zotit Basha, jo kështu. Po pra, ishte ai me fshes që tha do i fshi. Dakor, pak më korrekt, zoti Basha. Shumë korrekt, më korrekt se kaq një njeri që thot unë do marr fshesën dhe do ju fshi, fshesaxhi quhet në gjuhën e tij. Tani për materialin mund ta quaj gjë më shumë se sa kaq tani. Publikohen dokumenta të prokurorisë sipas të cilave zoti Dako është implikuar në shitblerje vote me persona me të shkuar kriminale. Zero, ky është koment. Në qoftë se është gjetur pra te 330 tani më vjen keq. Po, zero, ky është koment edhe një herë tjetër. Në qoftë se ju në ato përgjime keni po ha dark thot tani me po ha dark me gjyshin. Po i thot ai, po ha dark me gjyshin. I thot atij tjetrit më kthej lekët e votës, i thot ai e kanë filmuar votën. Ishte me gjyshin kur i thoshte këtë gjë. Jo, por është një njerëz. Më vjen keq. Shikoj Mirela. E para një herë kjo që është publikuar dje. Po, patjetër. E para, kjo që është publikuar dje, ti referohemi fakteve, nuk është një gjë e re. Ka 2 muaj, 3 muaj që qarkullon në Tiranë, e vërtet është. Tani ti referohemi fakteve. Nuk ka në atë dosje, në atë përgjim, një rast të vetëm ku Vangjush Dako ti kërkoj këtij personi apo personave të tjerë t'ju ofroj lek për të blerë vota. Në qoftë se e gjeni, ma tregoni. Në qoftë se e gjeni. Jo, me aq sa dim deri tani. Edhe një herë tjetër. Jam mësuar në kaq vite që ti referohem vetëm fakteve. Unë po ju them, e kam lexuar dhe stërlexuar përgjimin.
edhe këtë që pretendon që ka sjellë fakte të reja që është publikuar dje. Po ju them, nuk ka asnjë fjali që të referohet një përgjimi të kryer në mënyrë të lishme përkundrejt zotit Dako, ku zoti Dako të ofroi para për vota. Nuk ka asnjë rast të vetëm. Ma tregoni, nëse ka një rast të vetëm ku Vangjush Dako thot me gojën e tij që ke 1 milion lekë për të blerë vota, atëherë unë të rriqem dhe zoti Dako t'i shkoj drejtësisë. Po nëse s'ka një gjë të tillë, do i lutesha shumë gjithë atyre që komentojnë të referohen fakteve. Sepse po flasim për një proces penal dhe po flasim për një proces shumë të rëndësishëm siç është procesi zgjedhor në territorin e vendit. Unë nuk e mohoj faktin që në këtë vend është blerë vota, po juve ju bie në sy fakti që si nuk paska një deputet nga PD-ja që t'jetë përgjuar që ka blerë vota, dhe unë po ju them, ka deputet PD-s që kanë harxuar lekë të shtëpisë për të blerë vota. Lekë të shtëpisë. Kanë dalë kanë blerë lekë për bizneset për të blerë vota. Dhe mos më detyroni të filloj të flas me emra. Ka deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët i kanë ndjekur në mes të natës me makinë me thes me para mund mes Luçës. Dhe janë detyruar për shkak se na kanë parë që po i ndishtin, t'i hedhin thesët edhe në kanal me ujë. Ju kanë bërë dëm të madh këtyre financiare gjatë zgjedhjeve të fundit të 2017-s në këtë territorin e Bashkisë të Lushnjës, se në Divjak nuk kam pas kur ajo, po në këtë territorin e Bashkisë të Lushnjës. Kam ndjekur pas drejtor burgu, kam ndjekur pas inspektor AKU-je në të njëjtën makinë dhe kanë hedhur para në kanale Vadicë këta mostra. Po si nuk paska pas prokuroria në drejtimin e zotit Lalla, një përgjim të vetëm të një deputetit LSI-s apo një deputetit Partisë Demokratike për këtë gjë? Si ka mundësi? Jo, nuk mund paragjykojmë. Fenomeni i blerjes votë, si nuk paragjykojmë? Jo, nuk paragjykojmë sepse dosja po zbardhet. Pra dosja po zbardhet dhe nuk e dim se çka brenda. Dosja është zbardur e gjitha, Mirela. Nuk ka ngel më as edhe një minutë nga përgjimet. Thonë që janë akoma fashikujt pa. Po patjetër. Po ju them që nuk ka ngelur as edhe një minutë më nga gjithë disjet që kanë materializuar përgjimet e asaj periudhe, po për një çështje komplet tjetër. Po ju them që në qoftë se gjeni një të vetëm, një rast të vetëm, ku personi për cilin po flitet, Vangjush Dako, ka ofruar lekë për të blerë vota, atëherë unë ju kërkoj ndjes juve në radhë parë, ju kërkoj ndjes publikut në radhë dytë, dhe natyrisht i kërkoj Vangjushit që përballet me drejtsinë. Po në qoftë se nuk ka asnjë rast të tillë, dhe është afërmendshëm. Ne në qarkun e Durrësit kemi marrë 78.000 vota. 78.000 vota. Të blesh 78.000 vota duan disa milionë euro. Sepse nuk do paguesh për 78.000 vota, Mirela. Do paguesh, më fal, të ta shpjegoj mekanizmin. Mirela, fushata elektorale, sepse ka dhe trafik influenca aty brenda, nuk blien vetëm me vota, blien që më mblidh ambarin e votave, se pastaj merr një lejë ndërtimi këtu një gjë këtu. Dihet si bëhet biznesi votave në këtë vend. Mirela, vim ke e dyta. Mirela, jo, dua ta serojmë të gjë. Dakor, sqarimi i fundit se kam dhe një pyetje fundit për t'ju bërë, po. Po flet me një njeri që si Fatosnano ishte në Burg, po si Gramoz Ruçi, Namik Dokla, Tuana Raga, Dies Past, Musa Uqini, Ermelina Meksi, Zabit Brokaj, e tjerë me radhë kanë hyrë në politikë nga zgjedhjet kriminale të vitit 1996. Po flet me këtë njeri. Po, e di unë dhe edhin gjithë gazetarët në këtë vend që kanë ndjekur. Më dhëm jashmase kjo historia që atëre për respektin tuaj, Lulzim Basha çohet atje dhe përgojon. Dhe përgojon një grup deputetësh, unë po marrë qarkun e Fierit, që nuk ka pasur një kriminal me vete dhe nuk ka harxuar 100 darë për të blerë qoftë edhe një votë vetme në zgjedhjet e 2017-s. Një votë të vetme. Kam harxuar 4 ditë të fushatës sime, nga kontakti me njerëzit që e kam shumë të çmuar për të ndjekur pas rrugaç të PD-s dhe drejtorët e LSI-s, që qarkullonin në gjithë territorin e Lushnjës dhe të Fierit me thes me lek. Po ja u them, me thes me lek. Dakor, do kemi një fushat zgjedhore para dhe do të flasim dhe më dhëm shumë kjo pjesë. Po ju them, unë nuk e mohoj fenomenin e përdorimit parave në fushat e lëre, se kam vujt vetëm pikurisë. Qoftë kur kam qenë deputet majoritari dhe kam pas përballë 4-5 njerëz me çanta me lek, drejt për drejt atje në Berat, qoftë edhe tani që jam deputet në sistemin proporcional rajonal. Nuk e mohoj këtë fenomen.
Dhe natyrisht do na duhet shumë punë ne parëve, ne politikanëve, se ne nxisim këtë histori për ta bërë këtë gjë. Por po ju them, nëse ju gjeni një rast që Vangjush Dako, këtyre njerëzve, t'ju ketë ofruar një tender në shpërblim të votave, atëherë unë të ishim po prapë. Nëse ju gjeni një rast që Vangjush Dako, t'ju ketë ofruar po prapë këtyre njerëzve një leje ndërtimi në shpërblim të votave, atëherë po prapë garancia e vetme është emri i zërit Amerikës. Në mes, megjithatë, unë dua të garancia e vetme është zëri i Amerikës, që nuk mund të publikojë, megjithatë nuk flasim, e lëm zërin Amerikës. Në datën 16 shkurt, opozita do të bëjë një protestë, kërkon rrëzimin e qeverisë tuaj. Si po merret qeveria me këtë, sepse nuk është një protestë, po se duhet marrë qeveria, sepse keni pas një protestë studentësh, ka një protestë për teatrin, pra ka një situatë protestash në këtë vend. Kaq lehtë po e merr protestën e opozitës. Është në drejtën e saj të protestoj nga mëngjesi deri në mbrëmje, madje çdo ditë të muajit, çdo ditë të vitit, kur të doj, ku të doj, etj me radhë. Natyrisht në respekt të gjithë detyrimeve ligjore që ka një protestë e tillë. Unë vi vetë me protesta. Kam protestuar 8 vite me radhë. Dhe unë nuk mund t'ja mohoj këtë të drejtë një kategori tjetër. Cila është diferenca? Diferenca është që ne me Rela jemi vrarë në protestë. Na kanë vrarë në protestë. Dhe kjo është diferenca midis atyre dy burrave që ishin në atë kronikën e parë atje. Njërit që tund gishtin e tjerë me radhë dhe thot ti e kështu e ti e ashtu, tjerë me radhë, dhe këtij tjetrit që me plot gojën duhet ta thot që unë mund të kem gabuar edhe në qeverisje, siç mund të kem bërë mirë në qeverisje, po një gjë nuk e kam bërë dhe s'do ta bëj kurrë. Ne s'kemi për ta bërë kurrë. Ne nuk do vrasim njerëz në bulevard. Kaq e thjesht është. Dakor. Tani pyetja e fundit është një pyetje që në fakt duket se qarkullon shumë në media. Ju futët në qeveri. Zoti Rama ju propozoi postën e zëvendëskryeministrit në një moment jo shumë të mirë të qeverisjes. Edhe sondazhet e tregojnë këtë. Nga ana tjetër ju keni një kontribut. S'kam parë një sondazh. Keni një kontribut shumë të në 2017 i radhës është në qershor. Thonë që mbas protestës së studentëve ka pasur sondazhe jo të mira, megjithatë e anashkalojmë këtë. Sa e le do tjetë për Erion Braçe, që ka 20 e ca vite në politik dhe si që thash edhe kundërshtarët tuaj politik nuk mohojnë prajmëru, si përbashkët për ju është që ju e thoni ato që mendoni, kur mendoni, si mendoni në bazë të fakteve, pra jeni bindur për ato që thoni qoftë edhe me kryetarin e partisë tuaj. Pra, sa e le do tjetë për këtë emër, që të bëj qoftë edhe kompromise në emër të qeverisje, sepse duhet që të mbyllet mandati. Sa e le do tjetë? Mund të ketë një gjë që s'shkon? Mund të bëj një pyetje, çdo me thënë kompromise për hir të qeverisë. Sa e le do tjetë që mos të bëni asnjë kompromis duke qenë pjesë e qeverisë, duke më thjesht kur ishit antar i grupit parlamentar, kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, bënit edhe oponentës me atë që është sot kryetari i Komisionit Parlamentar, pra kur e kishit ministër financash, keni bërë oponentën e munguar të opozitës në atë komision, për taksat, për të gjitha, tani jeni pjesë e qeverisë. Sa të le do ta keni të vazhdoni të mbani qëndrimin tuaj, po. Shumë të letë. Shumë të letë, sepse për mua vija e kuqe shkelje ligjit. Në momentin që ligji nuk shkelet, pavarësisht se ku jemi në grup parlamentar apo jemi në qeveri, unë jam shumë komod. Jam shumë i qetë, dhe natyrisht në raport me ka dhe diçka tjetër që është politike. Në këtë rast që lidhet me bindet e mia, unë jam i majtë mirë. Po. Dhe natyrisht kam qenë si i tillë në grup parlamentar të Partisë Socialiste, natyrisht e di që ka aty që e ironizojnë këtë fakt. Është çështje e tyre. Ka plot që kur unë flas për pabarazinë, flas për varfërinë e tjera me radhë, fillojnë e zgërdhien. Është çështje e tyre. Ashtu më mendojnë, unë kështu mendoj, unë mendoj që jam aty për të përfaqësuar këtë kategori, ka të tjerë që janë aty për të bërë këtë në raport me mua, çështje e tyre, nuk më shqetëson fare kjo pjesë. Dhe them këtë, pas më diskutimit tashmë jam edhe më brenda për të reflektuar politikat majta në qeverisjen e vendit. Qoftë kjo në raport me zhvillimin ekonomik të vendit, dhe unë jam shumë i lumtur me ato 16 masa për cilat fola pak më herët, dhe që janë pjesë e procesit ekzekutiv të këtij viti dhe të viteve në vijim, se unë do të vijoj të jem në qeveri,
Jo, po të mbyllni mandatin do jeni, por mund të keni zgjedhjet parakoshme, se mundet që opozita të arrijë. Çfarë të ketë zgjedhjet parakoshme? Zgjedhjet parakoshme ose mund të rrëzohet qeveria juaj nga protestat e opozitës. Tani më vjen keq. Po flisim me njëri që pra këtë e përjashtoni si opsion. Ka qenë protestues. Dhe që e ka të brendshme protestën. Qeverit nuk rrëzohen me protesta. Edhe ne kur dolëm protestën e 21 janarit nuk menduam që të rrëzonim njëri me protesta. Ai që ishte atje brenda mendoi se ne rrëzuam. Dhe për të na dhënë mesazhin, nxori automatikun edhe vrau 4 brava. Jo, një sekond, jemi në janar akoma. Jemi në janar. Mirila, jemi në janar. Nuk mund të kalojmë kështu këto ngjarjet. Se më referuat ke zëri i Amerikës, po sot po kërkoja se ç'kishte thënë zëri i Amerikës për 21 janarin. Ka një qytetar të 21 janarit që u vra me plumb në ballë dhe për cilin nuk ka vrasë akoma, dhe që është elementi kyç për të rihapur hetimet për 21 janarit. Hapeni se në qeveri jeni, shumë mirë, po bëhet reforma drejtësiri, rihapeni dhe vini ata që janë, si ata që i nxorën, si ata që i pritën, le të vinë mbrapa hekurave. Pra po ju thoja që qeveria nuk bie me protesta. Dakord. Protesta është një instrument i lishëm në demokraci, po nuk bie me protesta. Nuk do rrëzohen nga protesta. Qeveria bie me vot, mirë. Bie me vot. Dhe ky tipi që çdo gjë e ka qyl në parti, në pushtet, në bashki e tjerë me radhë, duhet mësohet që të bëjë një betejë reale për vota. Pyetja ime e fundit, se jam në limit kohës dhe ju lutem sa më shkurt. Jeni ende herët s'keni bërë një muaj me Edi Ramën si kryeministër. Si është Edi Rama si kryetar partie dhe si kryeministër? Si po e shikoni këtë punën? Njësoj është. Njësoj? Po. Komunikimi juaj është njësoj me të? Komunikimi im është njësoj siç ka qenë. Një çik më ndryshe tani për shkak të formalizmit që ka qenia brenda qeverisë, po gjithë ata që na njohin mua dhe Edi Ramën, edhe që din mbi marrëdhënien tonë, e din shumë mirë që marrëdhënia nuk ndryshon. Dakor, do të thonë ai thot atë që mendon dhe unë them atë që mendoj. Është shumë e qartë kjo gjë. Dhe bëhet ajo që duhet. Në fund fare bëhet gjëja e dur në shërbim qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Unë i falenderoj shumë zoti Braçe për gjithë opinionet që ndatë në studion tonë, jeni gjithmonë i mirë pritur. Isha me zotin Erion Braçe, është Zëvendëskryemninistri i vendit.